Diku, fshehur mes shkurreve gjëmbore, është një mbretëri e vogël me elfë dhe me zana. Të gjithë ata që jetojnë këtu janë shumë të vegjël. Unë jam Penny Elfi. Kurse unë, princesha Holly. E jani pra, le të luajmë. Na prit edhe ne. Mbretëria e vogël e Benit dhe e Hollyt. Aventura e sotshme fillon tek kështjella e vogël. Fabrika e elfave. E cili është plani për sot të kumbulla? Do të vizitoni fabrikën e elfëve. E pse? E po, madhëria juaj është një kohë shumë e ngarkuar e vitit në fabrikën e elfëve. Me që po vjen dhe Krishtlindja, Çfarë lidhje ka kjo me mua? duhet të kontrolloni lodrat dhe të sigurojeni që janë të përsosura. Sa qef që gjenka. Por nuk është qejf, Holly. Lodrat janë gjithmonë të përsosura dhe unë them vetëm janë të përsosura. A duhet të shkoj? E po, dikush duhet të shkoj. Ata presin një vizit nga pallati. Mund të shkoj unë dhe mund të them se lodrat janë të përsosura. Po, pse jo? Dhe teto Kumbulla mund të vi, që të kujdeset për ty. Shumë mirë. S'kemi Holly. S'kemi Benny. Kemi ardhur të shohim fabrikën e elfëve. A di gjë ti se ku ndodhet? Sigurisht që e di. Unë jam elf. Atëherë më thuaj ku është? Më ndiqni mua. Ky është recepcioni i fabrikës së elfëve. Mirëmëngjes, a mund t'ju ndihmoj? Përshëndetje, princesha Holly është këtu për vizitën mbretërore. E kuptova. A mund të firmosësh pak të lutem? Çfarë më duhet të bëj? Të shkruash emrin tënd dhe punën që bën. Emri im është princesha Holly. Dhe puna ime është të jem një princeshë zane e bukur. Shumë mirë, dashur. Do t'ju duhen edhe këto kokoret. Dhe vurare që ju keni shkopinj. Po, ne jemi zana. E po unë duhet t'ju marr shkopat. Sepse nuk lejohet asnjë magji në fabrikën e elfëve. Elfët nuk bëjnë magji dhe ne jemi elf. Ne kemi fabrika është shumë e ngarkuar sot. Kemi një porosi të madhe për lodra nga Zoti Krishtlindje. Wow! Zoti Krishtlindje po merr? E po jo, nuk ma merr mendja të jetë ai. Alo, Zoti Krishtlindje? A mund të flas me elfin e urt plak? Po, do të të lidh tani me një herë. Një telefonat për plakun elf të urt. Ju lutem, duhet të vini në recepcion sa më shpejt të mundeni. Përshëndetje, princesha Holly. Përshëndetje plaku elfi urt. Është Zoti Krishtlindje. Më falni pak. Alo? Alo, plaku elfi urt, a do t'jen ato kukullat gati në kohën e Krishtlindjes? Po, Zoti Krishtlindje, me siguri do t'i kemi kukullat gati sot. Dhe do të siguroheni që do të kenë një fustan të bukur të kuq apo jo? Po, do të ketë një fustan të kuq të bukur. Faleminderit, mirupafshim. A është kjo kukulla që do të bëni për Zotin Krishtlindje? Po, do të bëjmë me qindra të tilla dhe ato duhet jenë gati sot. A mund ta shoh se si i bëni këto? Sigurisht. Ejani këtej. Tani do të hipim në tren, shikoni. Hipni që të gjithë, ndalesa e parë, kati i parë, dhoma e kompjuterit. Bauni fort që të gjithë. Niveli i parë, dhoma e kompjuterit. Sa qef që ishte? Mu përzie stomaku, ama. Nuk ishte aq keq. Dhe herën tjetër do të jetë akoma edhe më mirë. Çfarë do të thuash me herën tjetër? Do ta shohësh. Më ndiqni mua, ju lutem. Këtu ne do të vendosim se si bëhen lodrat, shikoni. A nuk i shpikni ndërkohë që vazhdoni punën?
Oh, jo. Lodrat projektohen me hosit më të imta. Asgjë si lihet rastësisë. Ua, mua më duket si shumë punë e vështirë. Ne krenohemi vërtet për aftësitë tona. Ky është vendi ku zgjedhim ngjyrat. Ajo është kukulla për zotin Krishtlindje? Po, ja, për shembull, nëse do të doja të ndryshoja ngjyrën e fustanit të kukullës nga i kuq në blu, fabrika e elfëve atëherë do ta kuptojnë se fustani i kukullës duhet blu. Por zoti Krishtlindje do një fustan të kuq. Sigurisht që e do princesha Holly. Ky ishte thjesht një shembull. Hipni të gjithë, ndalesa e radhës, fabrika e elfëve. Oh, nuk do të zbresim përsëri poshtë, apo jo? Po të do kumbulla, fabrika është shumë thellë në rrënjët e pemës. Beni, sa thellë është? Shumë thellë poshtë. Oh, Hipni që të gjithë. Nuk po zbresin dhe aq shumë poshtë. Prit edhe pak, Holly. Ndalesa e rallës niveli 99. Bauni fort. stomaku im I gjoll. Kjo është argëtuese. Niveli 99. Fabrika e elfëve. Makineria e fluskave. Si se? Makineria e fluskave. Ua! Eja një këtej, princesha Holly, ju lutem, jeni e lirë të bëni çfarë do lloj pyetje. Në rregull, përshëndetje, me se merreni? Unë ul këtë levën, princesha Holly. Çfarë gjëje tjetër bëni ju? Unë e ul këtë levën këtu dhe pastaj del kjo fluska. Mërziteni ndonjëherë ju? Elfët nuk mërziten kurrë, e unë jam një elf. Të falemderit, tani do të vazhdoj më tutje. Ajo është makineria e formës. Me se merreni ju? Unë shtyp këto butonat. Gjithë ditën? Po, gjithë ditën. Duhet të jeni shumë I duruar. Elfët janë shumë të duruar. Dhe unë jam një elf. Çfarë ndodh më pas? Më pas vjen dhoma e lyerjes. Ja, këtu lyhen lodrat, shikoni fëmijë. Duket argëtuese. Përshëndetje të gjithëve. Përshëndetje, princesa Holly. Secili nga elfët ka pjesën e tij të lyerjes. Njëri lyen syt, një tjetër gojën, edhe një tjetër flokët. Fantastike. Kujtova se gjithçka do të bëj me makineri. Jo, ne të gjitha I bëjmë me dorë, shikon. Duket si një punë shumë e vështirë. Elfët bëjmë punë të vështirë. Dhe ne jemi elf. Oh, faleminderit zotit, unë jam një zan. Mjaft, teto. Dhe kur fustani lyhet, kukulla kalon tek tharësja. Dhe më pas paketohet gati për të dorëzuar. Dhe ja ku është pra, kukulla e përfunduar. Një shembull I përsosur I aftësisë së elfëve. A nuk duhet të jeti kuq fustani I kukullës? Çfarë? Ke shumë të drejtë, princesha Holly, por s'ka gjë. Kur bën kaq shumë kukulla, ndodhin edhe gabime, apo jo? Por të gjitha kanë fustane blu. Ajo ka të drejtë. Duhet t'i hapim të tëra dhe t'i lyjem nga e para. Por nuk ka kohë të mjaftueshme. Këtë mund ta zgjidh unë për 1 minutë me pak magji. Magjia nuk lejohet në fabrikën e elfëve, më vjen keq. Në rregull. Do t'i telefonoj zotit Krishtlindje dhe do t'i them se çfarë ka ndodhur. Jam e sigurt se do ta kuptoj. O, jo, mos e telefono zotin Krishtlindje. Ndoshta teto kumbulla, a mund të përdorësh vetëm pak magji, të paktën këtë herë, të lutem. Në rregull, së pari më duhet shkopi im. S'kemi shkop. Nga blu në të kuqe.
Faleminderit. Nuk ishte ndonjë gjë e madhe, vetëm një magji e thjesht. Një karige për teto kumbullën, ju lutem. Përse duhet kjo? Një e bëre, tani duhet të bësh edhe 999 të tjera. Oh. Nga blu në të kuqe. Nga blu në të kuqe. Nga blu në të kuqe. Te të kumbulla, ti pas ke me të vërtet shumë durim. Po, teto kumbulla, do të bëjmë edhe ty, elf tani, si thua. Unë jam një elf. Diku, fshehur mes shkurreve gjëmbore, është një mbretëri e vogël me elfë dhe me zana. Të gjithë ata që jetojnë këtu janë shumë të vegjël. Unë jam Penny elfi. Kurse unë, princesha Holly. E jani pra, le të luajmë. Na prit edhe ne. Mbretëria e vogël e Benit dhe e Hollit. Aventura e sotshme fillon tek pema e madhe e elfëve. Kartolina e ditëlindjes së Benit. Gëzuar ditëlindjen, Beni. Kartolina jote. Wow, një raket hapësinore. Urdhëro dhuratën tënde. Wow, disa anije kozmike. Dhe e kemi bërë me duart tona. Faleminderit, mami. Faleminderit, babi. Dhe më pas, të gjithë miqtë tu do të vinë tek festa jote e ditëlindjes. Sa bukur. Kush mund të jetë, vallë? Ç'kemi, Beni? Kemi, Holly. Ke ardhur herët tek festa ime. Një fest? A më ke sjell një kartolin ditëlindjeje? Kartolin? Holly, nuk e ke harruar ditëlindjen time, apo jo? Oh, gëzuar ditëlindje, Beni. Faleminderit, Holly. Duhet të kthejmë të marr diçka në shtëpi. Oh, Shihemi më vonë. Oh, sa keq, harrova ditëlindjen e Benit. Oh. Qumasht dhe sheqer, miell dhe na duhet një vezë. Mirë, le të bëjmë një tort. Hokus pokus. Te do kumbulla. Harrova ditëlindjen e Benit. Oh, mos u shqetëso, vogëlushe. Do të ketë përsëri ditëlindje vitin e ardhshëm. Jo, është shumë e rëndësi. Duhet të bëj diçka për këtë ditëlindje. Beni është çoku im më i ngushtë. Oh. Duhet të bëj menjëherë një kartolin ditëlindjeje, por unë nuk di se gati a filloj. Ajo që të duhet për këtë princeshë është pak magji. Qumësht, miell, vezë dhe sheqer, boj dhe penela, kartolin dhe xixa në fund. Faleminderit, teto. Tani kam një magji shumë të bukur për të bërë kartolina ditëlindje. Ajo është hokus pokus ding ding dong. Teto kumbulla! Oh, po shkoj të shoh një herë çfarë kërkon mbreti Gjëmbaç. Teto kumbulla! Po, madhëria juaj? Ky koltuk është pak i fort. A nuk bëni dot një magji që unë të ndjem pak më rehat? Ç'po thoni mbreti Gjëmbaç? More për tac i keq. Mund ta bëni edhe vetë këtë magji të thjesht. Po, e kam shkopin, por ndodhet atje tutje. Oh, e po mirë. Hapti lapti dapti dap, mbreti Gjëmbaç të jetë rehat. Tani jam më mirë. Edhe pak muzikë, të lutem. Oh,
Tralala, tralale, le të bjerë një violin. Sa bukur. Faleminderit. Tani mund të shkosh te Tokumbulla. Atëherë, ku e kishim lënë? Ti po thoshe hokus pokus ding ding dong. Oh, po. Hokus pokus, ding ding dong. Tokumbulla! Oh, bo. Çfarë kërkon tani? Teto! Dua një filxhan çaj! Po vi. Po të bëhet kur, po më duhet ta bëj vetë magjin. Atëherë, cila ishte magjia e tetos? Po, fokus pokus ding ding dong. Po sikur të them, bëj një kartolinë të bukur për ditë të lindje. Po bëhet. Hapra furça hutaqe, nxitoni pak, nuk kam kohë gjithë ditën. Çfarë? Moj furça të pabindura. Do të bëj një magji më të fortë që ju të ecni shumë më shpejt. Zen, zop, zin, pan, më tepër, më të mëdhaja, më shpejt tani. Pas kam një problem. Ja tek është çaj, madhëria juaj. A mjafton me kaq? Po, Teto. Teto! Ndim! O, zoti madh! Teto! Ndaloje magjin tani! Bubullima dhe rufe, erëra të veriut fryni, magji e madhe, tani largohu! Faleminderit, Teto! Ti e ndalove magjin! Po, por mu desh të ndaloja të gjitha magjit e zanave në kështjellën tonë. Çfarë ndodhi me magjin? Në fakt në ndodhi një problem i vogël në kuzhinë. Mu desh që të ndaloja të gjitha magjit e zanave në kështjell vetëm për një ditë, madhëria juaj. Më falni. Dhe për sot, moti në mbretërinë e vogël do të jetë me diell kudo. Teto, nëse i ke ndaluar të gjitha magjit e kështjellës, pse po punon ende televizori? Televizori nuk është magjik. Nuk është? Vërtet? Nëse nuk kam magji sot, si do t'ja bëj unë bendit një dhuratë ditë të lindjeje? E po, mund ta bësh me dorë kartolinën. Vërtet? A mundem? Dhe unë mund të të ndihmoj. Teto Kumbulla, mendoj se do jesh e ngarkuar me pastrimin e kuzhinës. Me shkopin tim magjik prej zane do ta bëj për 1 minutë. Por nuk ka magji. Ti i ndalove të gjitha magjit për një ditë. Po. Do të jetë argëtuese. Ashtu mendoj edhe unë. Mendoj se do të filloj me një vizatim të Benit. Që nga e lehtë të bësh gjëra pa magji. Po, vërtet shumë e lehtë. Tani, shumë butje për Benin. Dhe pak xixa të ndritshme. Ja, e bukur. Po, është e mahnitshme ajo që mund të bësh pa përdorur magji. Po, Teto Kumbulla, me të vërtet. Tani nxitoj që të mos vonohesh për tek ditëlindja e Benit.
Beni do t'i pëlqej kartolina e ditëlindjes. Ç'kemi Holly? Gëzuar ditëlindjen, Beni. E jam me mua. Të kam bërë një kartolinë. Faleminderit Holly. Beni ka marrë shumë kartolina të bukura sot. Kartolinën time e kam bërë me magji. Ua! Unë kartolinën time e kam bërë me kompjuter. Oh! Unë e bleva dhuratën time në një dyqan. Sa e bukur! Holly, a mund të më japësh kartolinën tënde të lutem? Nuk është dhe aq e bukur. Unë nuk përdor as magji, as kompjuter dhe unë nuk e bleva në dyqan. E kam bërë vetë. Do të thuash se nuk e përdorur magji. Wow, është fantastike. Gëzuar ditëlindjen, Beni. Në fakt, Beni, e harrova ditëlindjen tënde. Po, unë e di këtë. Ti gjithnjë e harron ditëlindjen time. Ashtu? Po, por kjo gjë nuk ka rëndësi. Të kam shoqe të ngushtë për gjithmonë.